Bërthamore, duke pasur parasysh edhe peshën që ka ai në rajon, por veçanërisht edhe raportet ende të pazgjidhur që kanë shtetet që ka Izraeli në rajon me shumë vende. Mhm. Mos harrojmë që Izraeli aktualisht ka vetëm dy marrëveshje paqe nga vendet e Gjirit Persik, ka vetëm me Egjiptin dhe Jordaninë, dhe janë dhe mjaft vende tjera që rrethojnë Izraelin, të cilat qoftë vendet e Gjirit Persik, por edhe ato që janë afër tij, të cilat ende nuk kanë një marrëveshje paqe apo bashkëpunimi me Izraelin. Dhe ky kërcënim i vazhdueshëm që ndjen Izraeli në kufijtë e tij tashmë prej gati 80 vjetësh që u shoqërua edhe me konfliktin e 7 shkurtit të vitit të 7 tetorit të vitit 2023, e rikthen herë pas here presionin mbi Iranin, cili si një shtet që të paktën vitet e fundit është përpjekur të mbështesë lëvizjet në rajon që e kundërshtojnë ekzistencën e shtetit të Izraelit, përfshirë dhe vetë shtetin e Iranit mbas revolucionit të 12 shkurtit të vitit 79, mm -hmm. duke pasur parasysh dhe një element tjetër mjaft interesant që Irani për një paradoks të historisë ka qenë ndër vendet e para që e ka njohur Izraelin, por pas ndryshimit të regjimit atje në shkurt të vitit 79, kemi një ndryshim të qasjes Iranit ndaj Izraelit dhe Irani e ka bërë qartë që nuk e njeh shtetin e Izraelit. Mm -hmm. Dhe përgjithsisht të gjitha këto element, të gjitha këto uh, faktorë të cilët i ka prodhuar historia kanë ardhur në një pikë vlimi tashmë që uh, ndoshta mund të çojnë drejt një ndërhyrje ushtarake Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Iran, por siç e përmenda pak më parë, kjo do të jetë zgjidhja e fundit dhe megjithëse nëse do të përdoret, shumë ekspertë ende vlerësojnë rëndësinë dhe efektivitetin që ajo mund të ketë, por dhe pasojat që ajo mund të prodhojë në periudhë afatgjatë për sigurinë dhe stabilitetin rajonal. Mhm. Zoti Kamberi, nga ana tjetër mendoni se Irani po e përdor kërcënimin ushtarak si një mjet presioni diplomatik? Kjo është më se e natyrshme. Irani po ndjek ligjin e tretë të Newtonit, që çdo reagim ka kundërreagim, ai po mhm. përpiqet të rezistojë, qoftë në mënyrë diplomatike, por duke përdorur edhe do të thoja edhe kërcënime, mos të harrojmë një deklaratë të para pak ditëve të ministrit të jashtëm të Iranit, Ali Bagheri, apo të liderit suprem Khamenei, të cilët e shoqëruar edhe me postera në, në Teheran, që në rast se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do synojnë një konflikt me Iranin, ne jemi gati që të përballemi dhe rajoni do të përjetojë një periudhë krejtësisht tjetër nga ajo që ka aktualisht. Megjithëse nuk është e qetë, por mos të harrojmë Irani, siç e përmenda pak më parë, qoftë për nga fakti që ka qenë për një periudhë të gjatë nën embargo etj, ka krijuar një mekanizëm vetëmbrojtje, qoftë edhe nga pikëpamja e kapacitetit ushtarak, pavarësisht ballafaqimit që mund të ketë me një superfuqi siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por mos harrojmë që në këtë rast përdoren elemente të luftës hibride, pra kur një vend me fuqi mesatare përballet me një superfuqi, të cilat më e bëjnë të vështirë dhe të lodhshme për çdo vend sado të madh përballimin e saj në terma afatshkurtër, afatmesëm apo dhe afatgjatë. Rasti i Irakut dhe Afganistanit ishte një shembull i tillë, i cili tregon që nuk mund të arrish të menaxhosh siç duhet konflikte që krijohen në territore të mëdha, por edhe me një mhm. liri të madhe etnike, fetare, të cilat e vështirësojnë shumë procesin që vjen pas hapit të parë. E qartë, zoti Kamberi nga ana tjetër, çfarë domethënie ka vendosja e një afati të fshehtë për Iranin dhe pse presidenti i SHBA-së refuzon ta bëjë publike? Natyrisht këto janë pjesë e teknikave të diplomacisë, mm -hmm. mos harrojmë që negociatat diplomatike gjithmonë zhvillohen në prapaskenë. Në këtë rast ka edhe ftesa për dialog të hapur, por kryesisht në rastet e krizave të tilla, në rastin e kur bëhet fjalë, siç e përmenda pak më parë, me synimin për të krijuar një ndryshim regjimi, siç ishte në rastin e Sirisë, kur aty u bë e mundur që në momentin që presidenti sirian Assad mori një ftesë dhe një leje natyrisht nga presidenti i Rusisë Putin për të u zhvendosur bashkë me familjen e tij drejt Moskës, atëherë iu dhanë të gjitha garancitë dhe më pas forcat e tij kundërshtare morën në kontroll kryeqytetin e Sirisë, Damaskun. Pra dhe në këtë rast unë e kam theksuar edhe në intervista të tjera, mm -hmm. Ndoshta në prapaskenë të diplomacisë, edhe diplomacia ruse po synon të krijojë një ndërmjetësim përveç asaj turke që ka bërë të hapur ftesën, në mënyrë që nëse do të ketë një ndryshim regjimi në kuptimin e largimit të ekipit që qeveris tashmë Iranin prej shumë vitesh, pra për të krijuar premisat për një tranzicion ë do të thoja të kadifejt aty, pra jo të mm -hmm. që vjen nëpërmjet ndërhyrjes së armatosur, kjo mund të jetë pjesë e strategjisë edhe të Departamentit të Shtetit, por edhe vetë presidentit Trump, i cili kërkon një sukses në Iran, por që të jetë me sa me një çmim sa më të ulët. Në të kundërt, kjo mund ta vendoste atë dhe administratën amerikane në një pozitë të vështirë, po pse jo edhe në një situatë të paparashikueshme, kush ka parasysh rrjedhat e konfliktit në Lindjen e Mesme. Mhm. Ndërkaq, zoti Kamberi, çfarë implikimesh ka edhe dërgimi i anijeve luftarake amerikane në Lindjen e Mesme për perspektivën e bisedimeve, sigurisht dhe për rrezikun e përshkallëzimit të menjëhershëm ndoshta? Siç e përmenda pak më parë, mhm. dërgimi i luftanijeve është pjesë e strategjisë. Mhm. Pra, në qoftë se synohet që aty të vihet nën presion Irani, natyrisht presioni nëpërmjet demonstrimit të forcës së armatosur dhe kapacitetit ushtarak të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në rajon, është tashmë një mënyrë e qartë ë për t'i treguar Iranit që në rast se ai nuk do të zgjedhë rrugën e diplomacisë, do të përballet me ndërhyrjen ushtarake. Mhm. Irani e përjetoi një veprim të tillë vitin e kaluar dhe natyrisht kjo tashmë ka arritur në një nivel tjetër, ë, sepse tashmë gjërat janë dhe të dukshme, media të ndryshme flasin për lëvizje të trupave, të forcave, të anijeve, të luftanijeve. Mos harrojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Bahrein dhe në Katar kanë disa nga bazat më të mëdha në Gjirin Persik, kështu që Irani është plotësisht i vetëdijshëm për kapacitetin ushtarak të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, fuqinë e saj, por natyrisht ai ka zgjedhur ai të strategjinë të rezistojë dhe të mos dorëzohet me me fjalinë e parë. Mhm. E qartë, zoti Kamberi, ndërkaq edhe një pyetje të fundit sa i përket Rusisë dhe Ukrainës, ku Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar në rrjetin social X një video të presidentit Donald Trump në një deklaratë ku flet mbi luftën pra Rusi-Ukrainë dhe lidhur me këtë Trump shprehet se ka mundësi për arritjen e një zgjidhje dhe shton se urrejtja që kanë presidenti ukrainas Zelensky dhe presidenti rus Putin e bën akoma edhe më të vështirë pra arritjen e kësaj marrëveshje. Sa reale dhe optimiste e shihni këtë deklaratë të Trump? Po, optimizmi i zotit Trump në cilësinë e presidentit tashmë ka hyrë në vitin e dytë. Mm -hmm. Edhe po siç duket konflikti Rusi-Ukrainë nuk ka nevojë për optimizëm, ka nevojë besoj unë për realizëm, mm -hmm. i cili gradualisht po vjen mbi tavolinën e presidentit Trump dhe do të shkohet drejt një zgjidhje realiste. Pra as zgjidhja optimiste që një konflikt mund të pushonte për 24 orë nëpërmjet një telefonate, por siç u pa edhe rrjedha e bisedimeve që nga 20 janari i vitit kaluar, po edhe takimi i Alaskës ose samiti i Alaskës i 15 gushtit, tregoi që ai nuk ishte një konflikt aq i thjeshtë që varej nga humori i dy presidentëve, megjithëse për hir të vërtetës, humori i dy presidentëve që janë në luftë nuk ka si të jetë i tillë, të cilët mund të ketë pëlqime apo mm. parapëlqime karshi njëri tjetrit, dy vende që janë në luftë janë në luftë, një luftë që në mes ka shumë viktima të vrarë, shkatërrime dhe më, pavarësisht dëshirës së presidentit Trump, besoj që do na duhet ende kohë të presim dhe të mos harrojmë që shpesh në diplomacinë amerikane janë ndërfutur çështje të tjera. Pra në momentin që diskutohesh që shihet si konflikti Rusi-Ukrainë ishte ai që ishte prioritar, pastaj prioritar u bë çështja e Groenlandës, u bë mhm. çështja e Venezuelës, u bë çështja e Gazës. Pra, në një farë kuptimi e vetë konflikti Rusi-Ukrainë, i cili ishte konflikti i parë i dukshëm që filloi zhvendoset, luhatet herë këtej herë andej në varësi të prioriteteve që ka administrata amerikane dhe presidenti Trump, i cili për hir të vërtetës që me ardhjen e tij në Shtëpinë e Bardhë ka krijuar ndryshime të forta, të thella në mënyrën se si i sheh ai marrëdhëniet ndërkombëtare, raportet me me vende të caktuara me të cilën Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur aleanca tradicionale, veçanërisht me Europën, mm -hmm. Bashkimin Evropian.